Bedri Hamza është tashmë me 2 kapela, është edhe kryetari i PDK-s edhe kandidat për kryeministër, që nuk ka qenë një gjë e tillë në shkurt 2025. Përbes Bedri Hamza edhe 3 kapela me i pas, mundet më konë edhe kryetari në një asociacioni të për shembull tek financierëve, ai prap kryetari i PDK-s nuk është. Kur don Samir Shtaku me hek pi pozitës së kryetarit, në momentin që ati nuk i shërben më, Bedri Hamza nuk ka më konë kryetari i PDK-s. Kjo intervistë ruhet edhe ne kemi më taku prap. Në një moment të caktuar, prap Samir Shtaku do vendos për një kryetar tjetër. Për shkak se ati na i duhet që me mirëmbajt pushtetin e Skënderaj edhe mbrenda grupit parlamentar të PDK-s me fitu sa ma shumë kandidat të rrethit të tij. Ai edhe njerëzit që t'ja çun listë tash, Bedri Hamzës i ka vet. Familjarët vet, miq të familjes së tij, edhe të tjerë të cilët i kanë shërbyer atij. Për 4 vjet është shumë e rëndësishme cek. Në Kosovë, sa herë janë denu bizneset, ka pas një propagandë që këto janë bakshishe prej Albin Kurtit, kur i ka denu ATK-ja. Sot, i Skënderajit, ish drejtar i ATK-s, është në listë të PDK-s. Po është edhe në sjelljes, kryetari aktual i ATK-s ka qenë kandidat për deputet i vetëvendosës. Po vetëm se ai kur i ka denu bizneset, kanë propagandu që po ju denon Albin Kurti. Kurse tash, po flitet për hapjet ATK-s, për zvoglim të kontrollave, edhe për favorizim të bizneseve, për inkasim të TVSH-s në mënyrë automatike. A e din që si cili biznes në Kosovë që ju mbledhet TVSH-ja, me 2 mene aplikojnë për rimbursim të TVSH-s, se e din që e kanë hongër një denim pastaj, ose është dosht me dhonë diçka për me inkasu TVSH-n. Kush ka konë të udhëheq ATK-n? PDK-ja po i vjen. Tjeka do me thonë që rjeti Samir Shtakut e ka udhëheq shtrihet për tej hierarkisë së PDK-s tash që është. Është shtri edhe në ATK. Edhe ti po thu që e ka udhëheq ATK-n edhe gjatë 5 viteve sa ka qenë zotëri Kurti në pushtet. Po bre, po ti nuk i funksionar të PDK-s. Çka që fuqishëm është zotëri Shtaku? Nuk i funksionar të PDK-s që vinë për Skënderajit edhe dalin jashtë orbites Samir Shtakut.